partë. Hapat drejti unifikimi sistemit arsimor nuk janë një lëvizje drejt bashkimit mekanik të asaj që ka kemi sot këtej dhe andej kufirit, por një ecje e përbashkët drejt asaj që ka duam të kemi nesër për gjeneratën tjetër të shqiptarëve nga Prishtina në Tiranë, nga Mitrovica në Shkodër, nga Gjakova në Vlorë. Lëvizja për unifikim që nisë sot do të sjellë në të rrugë të re të rritjes së cilësisë dijes, natyrshëm hapjen e shumë kantierëve të punës për bashkët, për lëndët mësimore, nga gjuha e letërsia tek shkencat eksakte. Por lejoni të them edhe se kjo lëvizje nisë në një kohë kur kampanat e alarmit po bien fort për sa i përket mësimit dhe përdorimit të shqipes. Shqipja e njësuar është një pasuri që asesis mund lejohet tretet në rësirën e një epidemie analfabetizmi që tranzicioni e kalli në rrugët e përdorimit gjuhës sonë amtare, apo që periudha tragjike e daljes Kosovës nga errësira ndritë e imponoi edhe mbi Kosovën për një kohë relativisht gjatë. Po jo vetëm kaq. Sikur të mos mjaftonte rënia e përgjithshme dramatike e cilësisë përdorimit ditshëm dhe zyrtar të shqipes në gjithë këto vite çorodie, dora e shkatrimit ngriti edhe një val hakmarrje të verbër ndaj gjuhës njësuar, ku janë përzier çfarë gjysma mëndjesh, që duan të ripeshojnë me gjysma dhije dhe tyre shkencore dhe me gjysma hije dhe tyre politike, dy pjesët e trupit ka hera të bashkuar njëre mirë të gjuhës sonë. Është koha për të ndarë njëre mirë shkencën nga politika dhe rrugën e pasurimit gjuhës shqipe nga rruga e mjerimit politik të shkencës. Puna për unifikimin e kurikulave, për bën mundësin tonë të madhe, mbarë kombëtare, për ndaluar edhe rënjën e mëtejshme të gjuhës shqipe, duke i kthyer asaj rëndësinë e humbur në sistemin arsimor dhe duke bashkuar të gjitha forcat për të arritur cilësisht përdorimin e shqipes përmes mësimit, por edhe disiplinës. E nesërmja e pasurisë sonë më të shtrenjtë dhe një prej pasurive më të veçantë të Evropës, le ta themi me plot gojën, gjuhës shqipe, përcaktohet sot. Dhe atë s'mund ta përcaktoj kurse si inercia fatale e një tranzicioni që në 23 vjet e solli gjuhën tonë amtare jo vetëm në pikën e vet më të ulët pas njësimit për nga cilësia e përdorimit përgjithshëm të saj, po dhe në një pikë ku kërcënimi i gjymtimit të saj është bërë tani më real. Prandaj sot, le ta shohim këtë marrëveshje të sotme edhe si një mjet të ri, gjithë kombëtar për vendosjen në një cilësi të re të rendit të shqip foljes dhe të shqip shkrimit në mbar hapësirën tonë kombëtare. Dhe të punojmë fort dhe pa droje për këtë, sepse nuk ka shtet serioz sot në botë që nuk synon forcimin e hapësirës vetë gjuhësore dhe që nuk ka politikat veçanta për këtë mision jetik për shtetin dhe për një kom. Modernizimi me forca dhe përpjeket bashkuara i mjedisit ku jepet dhe merret mësim në mbar hapsirën tonë kombëtare, edhe për shkencët eksakte, edhe për lëndën teknike, është një tjetër mundësi shumë e vyer që na ofron puna për unifikimin e kurrikulës. Dhe dua ta nënvizoj se ne në këtë rrugë të bashkimit sistemit arsimor duhet të synojmë dy gjëra njëkohësisht. Nga njëra anë unifikimin, nga anë tjetër modernizimin, nga njëra anë inovacionin, nga anë tjetër progresin. Çka do të thotë se duhet të synojmë
të gjitha do praktikat ngjashme me të tjera realitete që kanë shkuar në këtë drejtim, për arsimin, për kulturën, për fushat e tjera, në funksion të një modernizimi tërësor. Dhe jo thjesht dhe në asnjë mënyrë të një bashkimi mekanik. Që nga viti 1995, për shembull, vendet e Beneluxit zhvillojnë politika tërësisht përbashkëta për rinin. Dhe për periudhën 2009-2012, këto vende firmosën një marrëveshje shumë speciale për barazinë e drejtave dhe të shanseve për të rinjtë dhe për fëmijët. E sjell shembull për të thënë se qëllimi ynë është mjaftueshmërisht i lartë, edhe po të flasim thjesht për unifikim të sistemit tonë arsimor, por sfida jonë është ende më e madhe se kaq në këtë rast. Sepse edhe për arsimin nuk është kombëtarizimi për të krijuar një sistem veç mes Shqipërisë e Kosovës nga njëra anë dhe Europës nga ana tjetër. Por është unifikimi i njëkohshëm me njëri tjetrin dhe me Europën. Është shumë e rëndësishme edhe rritja e shkëmbimeve dhe lëvizshmërisë mes mësuesve dhe specialistëve të arsimit që sjell ky bashkëpunim. Çka ministria e nënvizoi duke shtuar edhe lëvizshmërinë e nxënësve në të gjithë hapësirën tonë të përbashkët kombëtare. Kështu hapet një kapitull i ri drejt shumë rrugëve që na ndërlidhin për një të ardhme ndryshe të hapësirës shqiptare. Dhe më vjen mirë që sot ne çelim një rrugë të re, një rrugë shumë e shumë vite, dekada, shekuj të ndërruar, pa asnjë rëndes mbi taksa pagusit, këtej dhe andej kufirit, dhe aspak si pjesë e një projekti propagandistik të radhës, por një rrugë për hapa real që zgjatjen drejt një tërësie ndërlidhjesh cilësore mes nesh. Atë që ka do të sjell unifikimi i sistemit arsimor, që është praktikisht një bashkim i plot në arsim, ne sot e kemi të vështirë ta llogarisim në të gjithë zinxhirin e vlerave të shtuara për shoqërinë dhe kulturën e bashkëtetës sonë, me mbar, po jo të bashkëtetës sonë në komunitet tjetër, apo mes nesh, po dhe të bashkëtetës sonë në mbar rajonin. Kjo marrëveshje përbën nga ana tjetër një nga aspektet themelore. Përfitoj nga rasti të them se gjithsesi kjo marrëveshje përbën natyrisht njëri nga aspektet themelore, por gjithsesi vetëm një aspekt të hapash për bashkët dhe të bazuar në nisma të deklaruara, nisur me kysh në mbledhjen hapat për bashkët dhe të bazuar në nisma të deklaruara, po shtjellohen në mbledhjen e përbashkët të Prizrenit, me të cilat po shtjellohen grupet përbashkëta ekspertësh. Dhe përfitoj nga rasti ti falenderoj përullësisht ekspertët e Tiranës dhe të Prishtinës që bashkarisht në këtë udhëheqjen e të dy ministrave që është historike, kanë arritur të na sjellin në këtë ditë që është historike, brenda në fakt një kohë relativisht shumë shkurt. Jo pak skepticizëm akademik. Ministria e tha, gjithë ishin dëshiruar që ishte ta hidhin jo pak skepticizëm akademik. Por pak kur besonte se kjo mund të bëhej në mos. Edhe pse të gjithë ishin dëshiruar që ta hidhin të hap, por pak kush besonte se kjo mund të bëhej në më pak se një vit kalendarik.